Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku gjatë një interviste të dhënë për televizionin 6+1 Vlora e quajti betimin Evangjel Tavo si kryetari i Bashkisë Imarës një moment shumë të mirë dhe i që shënon mbylljen e telenovelës së Imarës. Për televizionin 6+1 Vlora, ministri Mazniku theksoi se Imara ka potencial të jashtëzakonshëm turistik dhe ekonomik dhe shprehu bindjen se Evangjel Tavo do të bëjë më të mirën për infrastrukturën, por edhe për turizmin, ashtu sikundër për jetën e qytetarëve dhe shërbimet ndaj tyre, për pastrimin, shërbimet e tjera publike, por edhe për zhvillimin e mëtejshëm ekonomik të kësaj zone. Ky është një moment fakt fatlum për qytetin, pasi unë besoj që kjo telenoveli që zgjati kohë gjatë tani e përmbyllur, jep mundësinë realisht që administrata e qytetit filloi të fokusohet në punët e qytetit. Himara është një qytet me një potencial të jashtëzakonshëm, me një mundësi shumë të madhe jo vetëm për turizmin, por dhe për zhvillimin e territorit në mënyrë që të përmirësojë jetën e qytetarëve këtu. Dhe shumë e rëndësishme që bashkia të jetë fokusuar pikërisht në këtë detyrë. Në qytetin që mban pasër, në qytet që ka rrugë shtruar, në qytet që i funksionon shërbimet publike, që i funksionon institucionet e shkollave dhe një qytet i cili fokusohet në mënyrën se si do të përfitojë banorët nga turizmi dhe nga zhvillimi i këtij territori. Pasi në fund fare turizmi ka egzaktësisht këtë qëllim, që të sigurojmë që qytetarët e kësaj zone të jetojnë më mirë, të kenë më shumë të ardhurë dhe të zhvillohen. Dhe besoj që bashkia tashmë do të jetë fokusuar plotësisht te ky mision. Duke folur për Evangjel Tavon, ministri Arbian Mazniku theksoi se ai është një njeri me eksperiencë politike dhe administrative dhe tha se do të jetë në shërbim ditor të qëndrueshëm ndaj qytetarëve. Sipas tij, Himara duhet të ngrihet në nivelet që meriton. Evangjeli është një profesionist i cili ka një eksperiencë gjatë dhe politike dhe administrative dhe unë kam gjithë besimin që do të japi mundësinë që ta kthej bashkinë një institucion i cili është në shërbim ditor të qëndrueshëm ndaj qytetarëve dhe që të japi mundësi realisht Himarës që të ngrihet në ato nivele që meriton. Ministri i Shtetit për Pushtetin Vendor Arbian Mazniku ju rikthye edhe një herë fushatës në Himar, të cilën e cilësoi si qytetare dhe që tashmë, sipas tij, ka ardhur koha që diskutimet dhe angazhimet të kthehen në vepra nga kryetari i ri i bashkisë. Fushata ishte shumë e qetë dhe unë besoj që ishte një fushatë e cila tregonte qytetarinë e Imarës dhe gjithë qytetarëve të Imarës ashtu siç takon, pati diskutime mbi të ardhmen e qytetit dhe tani duhet që ato diskutime që bën fushatë dhe ato angazhime të kthehen në vepra për qytetin.